Filmi Illyricvm, i cili është bashkëprodhim në mes të Kroacisë, Kosovës, Slovenisë, Italisë dhe Bosnjës, javën e kaluar dha premierën në pulat të Kroacisë. Në këtë film, rolin kryesor e ka aktori nga Gjakova, Ylber Bardhi, i cili tha se për të është rol shumë i mirëpritur. Gjërimet kanë zgatë diku 40 ditë, po përgatitjet kanë qenë diku mos thëm një 10 vjetë. Për më ardhë detet dita e gjërimit. Gjërimet kanë zgatë vetëm 40 ditë dhe ne na kon të angazhojmë vetëm 40 ditë në Bjellashnic, në Bosnjë, se në Bosnjë është gjëru këtë filmi. Mirë po, projekti ka zgjatë diku në 10 vjetë. Do më thonë, ndërtimi i asaj kështjeles atje, mandej dhe pandemia, 2 vjetë është dashtë më, sepse ka pas më gjëru para 2 vjetë. Si pas Bardhit, gjua në këtë film është tepër e veçantë dhe skenaristi e regjizori Simon Bogojovic Narat ka vendosur të flitet gjua ilirishte dhe latine. E bukra këtë kësaj është që gjua ilire është në kinematografin botnore, është për herë të parë dëgjohet gjua ilire. Dhe më thonë, kjo është e bukra këtë kësaj. Edhe tjetra është që gjatë leximit skenarit na kemi has, sidomos na aktorët nga Kosova, kemi has në shumë fjalë shqipe ilire, po shqipe të cilat i përdorim edhe na sot, edhe i kemi në fjalor. Të cilët as kroat, as bosniak, as sloven nuk i hasin në fjalorin e tyre sot. Edhe për këto u konë shumë interesant, sepse na kur folëshim, kur ishim, dhe më thonë, gjatë provave, kur thëshim që kjo fjallë është, edhe sot na përdojmë Shqip, që kjo fjallë po ashtu da përdojmë Shqip, edhe ta meqin se ishë normalisht, ishë që dishme për ta. Në këtë film, përveç Ylber Bardhit, merë pjesë edhe aktori Bujar Ameti, i cili shprejt se ka qenë përvoj interesante të jetë pjesë e këti filmi. Në përkëthim të tekstin gjuhën i lire, ka shumë fjallë të ngjajshme, të cilat përputhen edhe me fjallë tona së Shqip, si më thënë, si për si, është sy për sy, e kë shumë fjallë tjera, cilat të inglojnë shumë Shqip. Qëllimi filmit është për pas anës profesionale, ka dhe një tjetër një anë shumë të mirë cilë nga ka apë një derë të madhe për produksionin tonë Kosovar, produksionet tona Kosovar, cilat kanë me pas mundësi me underlidh me produksionet tjera në Evropë, në Balkan, dhe me të regu që Kosova ka shumë aktorët mirë, ka shumë material për me dhonë jashtë vendit vetë. Filmi Illyricvm trajton vitin 36 të fiseve ilire, kryesisht të pjesës së Dalmacisë, siç janë Liburnet, Dësiadet, Japodet dhe Dalmatët. Ndërkaq pas Kroacisë, ai do të shfaqet në tetor në Prishtinë, ku pritet të ketë audiencë të madhe.